Shëndetë miqë, ne jemi në serinë e refleksioneve fineve dhe sot ne do reflektojmë për mirësinë. Mirësia në fakt ka dy pengesa. Shumë njerëz nuk bëjnë të mirë sepse mendojnë që mirësia është dobësi. Ose të tjerët nëse bën mirësi të vazhdueshme, atëherë të tjerë mund të të marrin për budalla. Dhe kjo i pengon njerëzit që të bëjnë mirë, por në fakt është e kundërta. Sipas psikiatrit amerikan Timothy Jennings, ai thotë që njerëzit altruistë që bëjnë mirë parandalojnë sëmundjet mendore, janë më të shëndetshëm, parandalojnë sëmundjen për shembull e Alzheimerit. Gjithashtu ai thotë që njerëzit altruistë që bëjnë mirë, sipas studentët bëjnë punë vullnetare, ata kanë një rritje në nivelin e tyre akademik. Në fakt mirësia të bën mirë ty, nëse ti bën mirë të tjerëve. Në fakt mirësia gjithashtu të forcon dhe të bën më shëndetshme vetëversimin tënd. Sepse ti ku i ke një vetëversim më shëndetshëm, ti je më i respektueshëm ndaj të tjerëve, i trajton të tjerët më mirë. Sepse çfarë ti bën tregon se kush je. Çfarë ti bën tregon se çfarë ti beson. Çfarë ti bën tregon se çfarë bindje ke ti, çfarë vlera ke ti si njeri. Në fakt mirësia është e mrekullueshme. Është fakt mirësia është dashuria në praktik, është zemërgjërsia e dashurisë. Prandaj edhe dashuria është zjuarsi. Prandaj edhe mirësia është zjuarësi, prandaj edhe mirësia është shëndet dhe plotësi për gjithë ne. Në fakt mirësia është fantastike dhe ne duam që të ju të frymëzoheni për të bërë sa më shumë mirë. Populli hyrë thotë që bëni të mirë dhe hidhe në det dhe pasi pak kohë do të kthehen. Dhe unë do të shtoja edhe më shumë që ndosha nuk do të kthehet nga personi që ti ke bërë mirë dhe mos prit të kthehet nga personi që i ti ke bërë mirë, por të do të kthehet nga në mënyra të ndryshme, sepse mirësia nuk është që ti të bësh mirë dhe të bësh atë si në formë biznesi, por të bëj mirë që dhe ti të ma kthesh mu me mirësi. Jo, mirësia nuk është në bazë të egoizmit, mirësia është dashuria pa kushte, në dashuria praktike. Prandaj, bëni mirë. Mirësia është gjua që të shurë do të mund të dëgjojnë dhe mirësia është një forcë e mrekullueshme për çdo, por është forcë shëruese për ty, një forcë e ndikuese tek të tjerët, është një sjell një atmosferë dashurie tek të gjithë ne. Prandaj dhe unë do thotë që mirësia në fakt e bën që të keq kuptimet, mosbesimet, armiqësi të avullojnë. Të avullojnë të gjithë që ti duke bërë mirë dhe ti e mund të keqen duke bërë mirë. Dhe unë dua t'ju inkurajoj për këtë gjë. Bëni mirë, mundeni të keqen dhe jeni të shëndetshëm dhe jeni të plotësuar duke bërë mirë dhe të qeshur dhe të lumtur në jetën tuaj. Nëse dëshironi të flisni më shumë, doni më shumë informacione, na shkruani në adresën tonë të emailit exploroj@gmail.com.